Mesditë e sotme, në ambientet e qendrës kulturore Aleksandër Mojsiu, Këshilli Bashkiak Durrës ka zhvilluar mbledhjen e rallës, e cila ka filluar me vonesë për shkak të mos respektimit të orarit nga antarët pjesëmarrës. Numri i tyre në sallë ka qenë 32. Pas prezantimit të rendit të ditës nga kryetari Ani Durmishi, i cili tha se janë 11 pika për të shqyrtuar nga të cilat 4 shtesë, nga Komisioni Rregullores dhe Çështjeve Juridike është propozuar të hiqej pika 5. Me 32 vota pro, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, është miratuar rendi i ditës pa pikën 5. Pa kundërshti dhe me të gjitha votat e këshilltarëve të pranishëm, 32 janë miratuar projekt dëndime të paraqitura gjatë kësaj mbledhje. Ndërsa në fund janë drejtuar edhe dy pyetje nga dy antarë që kanë marrë përgjigje nga kryetaria në detyrë e Bashkisë së Durrësit, Emiliana Sako, që ishte pranishme në këtë mbledhje. I vendosim ta